Kjo është rruga e lagjes Uznovë në periferi të Beratit. Edhe pse ka patur mungesë rreshish, përsëri gropat e mëdha të mbushura me ujë janë kthyer në shqetësim serioz për banorët. Ata shprehen se kanë bërë disa herë kërkesë në bashki, por asnjëra prej tyre nuk është marrë parasysh. Kemi vajtur, kemi bërë ankesa në bashki, te nën kryetari i bashkisë. Edhe asnjë te kryetari i rajonit kanë vajtur asnjë. Kur shkojnë në punë, ata detyrohen të zbathen për të kaluar rrugën. Zbathen njerëzit ku bishi, që ikin në punë. Të bëj këtë rrugë, të bëj kanalizimet, ikin fëmijët mbyten, ja si që shikoni vetë. Banorët shprehen se nëse rruga nuk shtrohet, ata do ta bllokojnë atë. Ne në qoftë se zbehet kjo rrugë, ne do bllokojmë rrugën, mos kaloj miljeti këtu. As makinat as gjë. Po kryetari i bashkisë nuk vjen të shikojë njerëz ose ata të tjerë. Po nëse johim kryetari i bashkisë, kush është kryetari i bashkisë? Jo vetëm rruga është problem për ta, por edhe kanalizimet, të cilat nuk pastrohen nga bashkia Berat. Edhe kanalizimet duheshin bërë këtu. Ora s'di kur shkelim këtu. Kupton? Sa do bëhet? Po kanalizimet nuk kemi. Si bëhet kjo hall? Fëmijët janë ata që vuajnë më shumë mungesën e infrastrukturës, pasi duhet të shkojnë çdo ditë në shkollë dhe të përballen me bllokimin e rrugës nga balta dhe uji.